Braziliani Silvinjo nuk është më në drejtimin e kombëtares shqiptare, pasi ka ndërprerë bashkëpunimin me federatën, me këtë të fundit që ka emëruar në vend të tij italianin Rolando Maran. Tekniku brazilian, një ditë pas konferencës për shtyp ku u zyrtarizuan ndryshimet, ka dhënë lamtumirën edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, me një mesazh kushtuar tifozëve, por edhe me një video emocionuese të rrugëtimit të tij në vendin tonë. Mesazhi i Silvinjos. Së bashku, përfunduam një kapitull të mrekullueshëm pune. Gjatë gati tre viteve e gjysmë, punuam jashtëzakonisht shumë për të përfaqësuar këtë vend që më priti kaq ngrohtësisht. Besoj se kemi bërë përparim të konsiderueshëm me kombëtaren shqiptare dhe jam shumë mirënjohës ndaj presidentit, stafit të federatës, stafit të trajnerëve, të gjithë lojtarëve që ishin me ne gjatë gjithë këtij udhëtimi dhe mbështetësve të zjarrtë të ekipit kombëtar. Që nga dita e parë, premtuam se nuk do të mungonte shpirti, zemra dhe puna e palodhur. U uroj të gjithëve suksese të mëdha në të ardhmen dhe do të vazhdoj t'ju mbështes kudo që të jem. Faleminderit shumë nga thellësia e zemrës sime. Trajneri Silvinjo i ka dhënë lamtumirën këtë të martë zyrtarisht Shqipërisë, duke ndarë rrugët me kuqezinjtë pas tre vitesh e gjysmë në drejtimin e tyre. Trajneri ishte në kryeqytet, ku shtrëngoi duart për herë të fundit me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, pasi palët i kishin dhënë lamtumirën me mirëkuptim njëra-tjetrës, siç u shpreh numri një i futbollit në vendin tonë. Por në Brazil tregojnë një histori të ndryshme dhe lamtumira e Silvinjos duket se ka qenë jo dhe aq me mirëkuptim. Sipas Gazeta Esportiva, kishte qenë federata ajo që kishte vendosur që të mos rinovonte kontratën me trajnerin. Silvinjo largohet nga pozicioni i tij si trajner i ekipit kombëtar, pasi federata vendosi të mos ia rinovojë kontratën. Vendimi u mor nga Armand Duka, presidenti i federatës, dhe faktori kryesor ishte dështimi i ekipit për t'u kualifikuar për Kupën e Botës 2026, shkruhet në artikullin në fjalë për teknikun brazilian, i cili ka nisur tashmë kërkimin për një sistemim të ri, pasi mbylli etapën e vetme të suksesshme të karrierës së tij në pankinë. Tonë zyrtar në YouTube. Unë do t'ia kaloj fjalën menjëherë presidentit Duka për të mos humbur kohë dhe më tej vazhdoj me pjesën tjetër. President, fjala për ju. Mirëdita dhe mirë se keni ardhur sot në këtë ditë vërtet të rëndësishme për ekipin kombëtar shqiptar dhe për Federatën Shqiptare të Futbollit, në të cilën ne do të bëjmë publik emërimin e trajnerit të ri të ekipit kombëtar, i cili është këtu në krahun e djathtë timin, zotin Rolando Maran. Në të njëjtën kohë ne mbyllim, le të themi, një cikël me tashmë nga ky moment mund të themi ish trajnerin e ekipit kombëtar, zotin Silvinjo dhe stafin e tij, të cilin sot unë dua ta falenderoj në emër të Federatës Shqiptare të Futbollit, në emrin tim dhe në emër të gjithë tifozave për kontributin që ka dhënë Silvio Dori dhe Zabaleta gjatë kësaj periudhe për kombëtaren shqiptare, për rezultatet e arritura. Bashkë kemi kaluar një periudhë vërtet të rëndësishme, me, me shumë emocione, kemi qesh, kemi qarë, kemi gëzuar bashkë dhe unë për këtë pa dyshim që është pjesë e historisë edhe personale edhe gjithë futbollit shqiptar, Silvio dhe stafi i tij, por në futboll mund të konsiderohet normale që mbyllet një cikël, le të themi, dhe fillon një cikël i ri, në një mirëkuptim të plotë dhe një respekt reciprok me Silvion, me Dorin dhe me Zabaletën, kemi menduar dhe kemi rënë në konsensus që ky cikël duhet mbyllet për të hapur një cikël të ri. Një me një trajner jo të ri në moshë, por me një trajner me shumë eksperiencë, siç është zoti Ronaldo Është okay. Okej, objektivat, objektivat tona mbeten, domethënë, ë. Ekipi kombëtar tashmë e ka vendosur atë stekën apo nivelin në aty ku vërtet ne dëshirojmë dhe objektivat mbeten, ne jemi objektivat mbeten vendi i parë në Nations League dhe kualifikimi për në Euro 2028 për të pas pastaj për të vazhduar me objektivin e paarritur asnjëherë për të qenë pjesë e botërorit 2030. Tani unë nuk dua të zgjatem më, të falenderoj edhe një herë Silvion, Dorin dhe Pavlo Zabaletën për bashkëpunimin dhe për kontributin në kombëtaren shqiptare. T'i uroj suksese trajnerit Rolando Maran me ekipin kombëtar shqiptar. Unë në fakt nuk bëra CV-në e zotit Maran sepse është një emër i njohur i futbollit europian, ka një eksperiencë 25 vjeçare në fushën e trajnimit, duke trajnuar skuadra të rëndësishme në seri A dhe B italiane dhe jam shumë i bindur që do të bëjmë mirë me në Nations League dhe në kualifikuese. Faleminderit edhe një herë për prezencën dhe fjalën ja kalojmë Silvios. Ish trajnerit zotit Silvinjo. Mirëmëngjesi, çuna goca. Grazie mister Presidenti. Anche per me si diventa due minuti d'un cuore accelerato, eh? Edhe për mua janë dy minuta me, me emocione. Mettiamo tanta energia. Oggi forse non c'è la traduzione, lo fa te, Perdion, o Lenida? Va benissimo. Poi Da nostra parte ringraziare, ma arrivo lì, abbiamo deciso insieme che era la fine di un ciclo që të mbyllet ky cikël, një cikël për tre vite e gjysmë, in cui abbiamo lavorato duramente per rappresentare për të përfaqësuar bene questa nazione. Shumë mirë këtë kombëtare. Nazione in cui mi hanno accolto boh, tantissimo bene, ringrazio veramente a tutti. Shumë mirë dhe ju falenderoj shumë. Allora conosco benissimo Albania, Tani e njoh shumë mirë Shqipërinë, Tiranën. Tutti voi ringrazio veramente tanto. Dhe dua t'ju falenderoj shumë. Um, ringrazio anche al mister Presidente per la fiducia për besimin, di lavoro. Për punën. Eh, certamente a più di 100 persone che lavorano in questa federata. njerëz të cilët punojnë në këtë federatë. Shumë prej tyre bene, abbiamo fatto e dim shumë mirë çfarë çfarë kemi bërë. Cena, Me disa kemi pasur mundësi edhe të bisedojmë, të hamë drekë. Ringraziare anche a tutti gli staff. Dua të falenderoj gjithë stafin, tecnico che abbiamo, teknik, ehm, a tutti i calciatori të gjithë futbollistët, da noi ha fatto un percorso da tre anni e mezzo të cilët kanë bërë një rrugëtim prej tre vite e gjysmë me ne dhe jemi rritur të gjithë bashkë. E certamente l'ultimo. Sigurisht, të fundit. I tifosi appassionati della nazionale. Tifozët shumë dashamirës ndaj kombëtares. È stato per noi veramente eh, un segno molto positivo Për ne ka qenë gjithmonë një shenjë shumë pozitive. Ti ha dato të asaj çfarë kemi tanta bërë, energia të asaj çfarë kemi per bërë ka lavorare dhënë shumë ogni energji giorno, për të punuar, ogni giorno për të punuar çdo ditë, per fare il për të migliore. bërë më të Poi mirën. non c'è tanto da dire, mi Sot s'ka ricordo shumë për të solo thënë, che dal më primo giorno che kujtohet sono stato që qui, nga dita e parë që kam non qenë mi këtu, ricordo se è un 9 di nuk e- gennaio di më kujtohet që se 2023, është 9, ndoshta 9 Io aveva janari detto una cosa. 2023, kam thënë diçka. anima, cuore, il sudore non ci può mancare mai. Shpirti, zemra soprattutto non dhe è squadra di djersa calcio, nuk ma duhet të soprattutto mungoj della kurrë. Kam thënë këtë nazionale. gjë në ditën e parë. Ce l'abbiamo fatto E kemi ja tutti kemi dalë insieme, të come l'ho gjithë detto së sempre, bashku. ringrazio Siç e a kam thënë tutti voi gjithmonë. Dua anche t'ju falenderoj të gjithëve ju. tre anni, Edhe që po më ringrazio dëgjoni a edhe sot tutti pas tre vitesh e e gjysmë. un grosso in bocca al lupo Dhe certamente al shumë mister Rolando. suksese Mister, eh, trajnerit të ri successo, Rolando. auguri per il prossimo ciclo, Urime për passaggio, ciklin e ri, për poi pas, për tutto di buono udhëtimin per e, questa e federata ardhshëm. e per il mister e per il nostro mister presidente, grazie mille. Faleminderit shumë. Facciamo una foto. Auguro successo. Mister Presidente, grazie a voi, grazie a voi. Sì, facciamo. Senza la gaffa.